Vishmi vërtetu, këshilli veprimi trejnor lokal Ferizaj. Mirë se vini. Mirë se vini. Urime viti ri, nashta ju ka ra pa prit, se keni prit, se na, se na mësu mu gzu si popull fukara që jemi, të lëft, urime viti ri. Kush se ka dit, kërkojmë falje, pëse s'ke du të me ledzu si popull, në mas harroni. Gëzuar, me fat. Hajtë sa jëmë qëtu edhe 8 marse në një prillin festën tonë komtare, një prillin e tjera tjera. Shabot qika, ti falendrojmë sponsort, pas ta eftojmë mësafirën, kujdes djemët, kujdes djemët, ku djen mësafirëja. Mesë më thuj një djemët, jo hupëm kontrolin në mas najse, në aspedije me jo të drejtat e djemëve. Altrade Center, Linda Premium Residence, sjell për ju vlerat jashtë zakonshme të ndërtimit e vërtet, në një kompleks ku ju do të gjeni gjithçka që keni ndruar, një mënyrë jetese të cilën ju e meritoni, blejthët banesën tënde, bëhë pjesë e familjes sonë të madhe. Altrade Center, Linda Premium Residence. Faleminderit shumë! Altrade, shkojmë te pija energjike prodhim vendor, kemi thonë prodhimet vendore, dhe me kualitet. O, si që është për shembull Pit Power, pije energjike freskuese jo alkoolike, veçanërisht, ja nisi ai. Po e kemi tekstin që të man, thot prodhuar me dashurin nga BBF kompani, gëzuar, të ndron mendjen, të ndron gjendjen, të ndron mendjen, të ndron gjendjen, pam, pam, para, pam, pam, Pit Power, falimderit shumë, Pit Power, shamponat për femi të cilit e largojnë vajnë, vajtimin, përshka kë shamponit, a, nona me bo, mos mos jelë, mja i kanë prapë, kështu që një neon e mirë dhe një shampon duas i mirë, një femirit e lumë të që pëm hidhët edhe herë më bothmi veç puna shamponit, me mla mama se u knashim. Po, pasha zotën, ha. Ta këta këtë, dashi njënës, ma bëjke, dashi njënës. Ja bësha, o, mash. Të mla mama, dashi njënës, oj, mam, gotu se sonë të kom ramin e maturës. E, faleminderit Ferizaj. Ja, pas ke buklaq sonë të përbesh. Kompania vendore, brand evropian, Bini, prodhon dyrë dritare, kuzhina dhe mobilet kualitetit high. Faleminderit Bini, bazën vushtëri. Faleminderit. E, djem dhe vajza, bravo mikrofonin këtu, këtë kam këngëtar, këtu kam qemi pas mikrofonin, se nuk i dijet. U le, qysho le, mo? Si na qyshina le, me s'thim tash në detale. Të më thonë, mësafirja që vjenë, po dhe, me të njëne, në ajna popot që kur gjësë kina provu vetë, prej lindjes, sa ndysh në kanë kalzu, kur je leje, kon 5 kg, 100 gram, bëtë e mble. Fill ju në bo gote, ade se, po, 2 lele kam kanë bëjt, edhe i magar, te e shak që mi ka bëjt. Së shumë i ma, prej ma, prej ma. A thojnë veç huna, du po thonja i gjysë orë ma herë të ardhe njetë. A për këzaj, po, a? A je mirë, kamerman, këfillo, këfillo, loq, jepi Pit Power këfillet, lojeve shampon, jepi i bare e stall trejdit, dorë ndi, a je mirë, valen. Rade, po, s'fa qëfar. Mësafira që vjen, ka lindur një dëqan, ka jetuar dhe vepruar në Shqipëri dhe në Amerikë. Prap, her Shqipni, her Amerikë, këngëtare festivaleve, inteligente, e një mirë televizionin, shown, gjithmonë bën show kudo që shkon, pavarësisht modernatorit, se po duke me thonë modernator, jo, moderator, ose u dhe heshtë se misioni, ma Shqip. Do me thonë, këngëtarja që vjen, e njëtë mirë këtë punë, bën tolerime frajerski, që thonë, veç me kalu mramin bukër, se gjithë, e kom shoqe, normal, gjithë thëtë, adi, më s'ke që kuptohëm, po jo, bëse veç ja kemi njësë më mësu me bo, se për para, unë e di në kviz, ku të të shim kviz, tash u knashim, e le mu këtu. Alberije Hadërgjonej, shkojftojmë në sërë. Bocë, bocë. Bocë, ajve. Mëndrëma. Wow. Qatë temë, mëndrëma Kosovë, mëndrëma në përmjet programit Oksigen më të ndjekurit e më të sukseshmit në Kosovë. Rallë vi për zgedhë i ta në herët interesant. A po, a gjatë, ki dit me zgedhë, vëqë une, okej.
Edhe u mirë mbrëma dhe publikut këtyre të rive bukurosha të rinisë Kosovës. Edhe unë dimë zgjerë, po sonte ku këna habit pëndo këti zënjusha më safire. Unë e këmë thirë Alberien, jo që i kene vetë. A ka mund si? Jo, valaj, unë e Alberia mishë të thirësha në nënhovë, në nënë të. Alberia jetit originali, nuk pëtë besaj. O, falem dhe të besë, dhe jetë shumë i mirë. Vitet shkojnë, po... Ti pëmbetesh. Ishola, zotin a jep jetë me u plakë, e... me bo artë, pavarësisht se kove të fundit tash ka ndryshu pak rota historisë, e s'po bojnë artë mo, po bojnë, nuk di, katrahur, i thojnë. Po, bre, shka në gjithë, shtu Alberia e Alberia, po baja e gore. Nuk e di që ka ndodhë, besim. Vjenë shumë keqë, po që ndoshta i është, po injektohet një farforme, po ju servirim gabimisht, popullit artin e gabum. Unë, jemi sinqert... Fajtor... Jemi neve. Na, pse? Neve jemi, fajtor për gjithë shka. Po, sepse ne jemi... Fatkecia e artit shqiptar është sepse nuk ka më të drejtë autoriale dhe këndon kush të doj. Nuk do të thot që ka edhe të ri shumë të talentum edhe unë jam gjithmonë ajo që i përkrah edhe i du shumë. Edhe sigurisht se mos jemi ne që ti përkrahim të ri të rinja është jetë, rinja është e ardhmja, po nuk e di, unë për vete në gjithë to evente që shkoj, ose flasë për evente, se dasma është knatësi, është privilegjë të këni familje në ditën e tyre të shenjë. Oke, Elbri, hinë e të dasmat, se dasma kështu ashtu mi prej këtë tem, je shumë e kërkune se banë atmosferë edhe me këndim, po dhe kështu e shumë pozitive. Po, anë imaginoje kur janisë, kur thojnë për shumull, ukal, ukal, uj, uj, së ukal, edhe thuti, o, zot, o, Elbri, atë gjone ku ka rritë. Apo, ti ujn me vetë, i për shumë rast. Po, dhe? Po, për shika, unë mundohem, dhe më thënë, ti knaqë ata, për nuk është e pa mundur në qovë se ti nuk arrinë të bish aty ku dojnë ata, atër ti do rrish pa para. Në fundit, unë njofë shumë emra që s'kan bu kompromis me artin. A, oke, po. Ka, ndoshta, asë 1% një, më thënë, një e treta e asë 1%, po, 0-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 0
Edhe... Faleminderit shumë, Albania. Orkestrën, jeni ma e mira në Kosovë, qa më I thash, fa? Po, I thash publikut, thash Albania, thash është super inteligente, edhe din shumë bukur më përshtatë edhe me bo emision të këndshëm. Bravo. Po, Bravo. E ditë se, Hajde. Tek ty kam qenë një herë, po. Ti e din jetën ti me aktivitetet, nga rkesa, duke qenë non, e që I rris vajzat, ta shti u rritën po vetëm, vrap në Amerike, hajde këte, jo sezon e verse, jo këtu e, jo gjithë mund kam dasht vi, kur jenë pak më e pushushme, pak më... Po, me njërës të mirë, kur I ke miqë, për shumbull, gjithmonë vjen ajo kimia, me edhe Normal. Ti, je unë tashi për shumbull, jam Harroj që janë dritat e kuqa atje. Mohabet për qef. Edhe u gëzova që të pash. Po, pra. Edhe kur e mendon që thu, o, jam një program që e dojnë njerëzit. Edhe detyrimisht, kur kush e shef të program, të zotë kush është aty të shef me I sy tjetër. Edhe mos më ndash të aqë shumë. Ja, dojnë. Kur jetë oksigeni, pas të... Okej, është... Edhe... O, jam e ftofne. Hecë, mama, se më lopë, sa e me të sonë të me kalzu që di me këno, për në madhe që e ftofne edhe ma mirë. O, me të thonë drejten, neve tani kemi u bon 7 vite gati që po jetojmë në Kaliforni, Kalifornia s'ka dimen. Ka vetëm... Fokalëk, po dhe s'ka. Po dhe... Edhe, me të thonë drejten, kur erdha, para një jave, jo pa kishim të gjirimet e vitit 3, uftofa, nuk e ki idejnë se ka qenë shumë ftoft. Kosova pastaj një ndryshim shumë klimatik, shumë drastik. Nuk e di si I kam bo këto programe, me tonë drejten, po... Jo, shumë mirë, absolutisht mirë do tjetë shumë mirë, nuk diskutohet. Ku jetu jetu në Kaliforni? Në Kaliforni jemi në Los Angeles. Bash, a? Malta Dumit, Qender. Po, bash në Deqan. Po, bash, e Deqani ta. Tash e hekim për Amerikës e për Shqipëni se bim Deqan. Ku je shoqëa mujte? Ani tha, njën e takova, tha, Allah hile tha, ki pas kanë lërin. Qa? Që vlo një original? Tash, po marë që së këm pas kanë lërin, thash, aja është burë I mire, ta në herë shijem, kur qkojmë Deqan e dali me vinë që shtu ndasë, ma në kalabla kur më ledhe, ma dhe. Pa herë, tha, edhe vajzat e mija që diten, interesant, si të shkelin dhe qanë. Po, vla. Si kur me ma prek dikush I pull, këthena. Normal, për që aty I kje, ka? Që... Që shtu I zbardhën dhëmët, si e premendet dhe qanë I të zbardhën dhëmët, a vi shqipate për pasha besën. Pasha besën, po, e du shumë. Shkoj shpesh, se nonën halo e kom tre, Pavarësisht se mami është bo, ja kom gjitë emrin Havarajzen. Me si një boju kontra më qika të e bo, nonë të e bo, gjyshen. Pasha zotën mi pa mami në temë që ditash. Pse më që ditë që për që ditë da me ty, dy qika e ka, sa dhijet qikat? Edhe më thotë mu, thotë, më I nonë, thotë. Kur nona jo të thotë, s'ka bo kësi senë, është se më shë mu ka I herë natën e që të kësye, që të në qafe, që të senë, jo në për me majtë ftyrën pak. Kur, thot, si kom bo, veç laj me sapon, e që? Korcëll? Po! Po pra? I thash mami, thash ju një rritë në ryshe, po qysho rritët I mojnon? Tha, po ti në bjesh dhe qanit, kur delshe ka tri javë, tha, të vishin faqet e kuqe, kur është djekshe. E qka bëshë në bjesh, Kalbërinë? Unë e mbaj mëndë, Shiko, fëmiria ime është shumë e bukur për edhe shumë e dhimshme. Me thonë drejten se nuk du asë njëherë këshu tema është të preki, po që sigurisht jeta vazhdojnë, jeta shumë e bukur, unë jam beku me dy fëmije, kam pasë sukses e njete. Gjithat mirat mi ka dhe në zoti, po u rrita pa baba. Edhe mbaj mënd, për shëmbull, unë kam një vla, një motër, nana ime kur ishte 7 zanë vdishë babi, aksidentalisht, në Gjermani, edhe u rrita pa prindë. Do më thënë, unë nuk e kam taku ndo njëherë. Shtatë zanë me ty? Me mu, po. Vlajim pak, e mban të mëndë, shumë pak motra jo, fare. Dhe ajo 2 vjeqë gjysë, 3 vjeqë, po. Dhe e mbaj mëndë, kur shkoja në bjesh, kam pas një ajë që ka unë bjetën, na ka dashtë në shumë se fëmite vetë. Nuk e di, kemi qenë një familje, ka pas shumë dashuri. Dhe e thonë për shumë, ata neve fisi jonë,
pas kanë qenë të pasur, pas kanë pas dele, lope, dhenë edhe, pas kanë shku njerëzit me marë lëngë. Se djathë su kanë dhonë këta, po lëngë. Po, okej. Okay, po. Edhe thëshin të dira e lëngit. Qështë? Të babgjyshi jam, për shumbull. Kanë shku njerëzit shumë me kofa, me marë, se bo bukë kolomoqi të nëherë, lyje me lëngë, haje. So, une vi nga një familje që kanë pas shkrit gjithë respekt duga gjini. E një ogje jemi që kur ka deka i, më ka dukë si kur më shujt krejt bota. E mbaj mënd, kam qenë qapkën e shumë, mja rrithja fmitë, se i kishtë më dhe gjithë se unë. Qapkën e që shpibje dhe qënë që? E las drume, a? Edhe masi. E dahe, dahe. Qa, shtu vla. Po? Edhe... E si sot e majme, një rrifja ta kalamajt e ogje ti, mo, zoti madhë. Si së më tha, as gruja e ogjës, as ogja jam kur njetë. Edhe kur shkoja në bjeshk, kur bëshin specat me mozë, unë e ke prasysh e bësha këshu buken. Specat me mozë, ke prasysh. Ke prasysh kore në buks, e ja futësha kështu. Qashtu, specat dhuj me mozë, tja futësha dore shtu shklap, jo ke prasysh. Po, po, për të lutëm, qapkën e mojë. E gjyshja jeme dhe ajora me të post, o zës, shumë, shumë o konë gjyshja maj mirë në botë, edhe unë po mundona mu bosi aja, po s'po moj nese, aja tem tjetër, tash. Okej, bjo, gjysh është, gjysh është. Edhe e maj men, ata fmitë zgudzëshin kur një mu mundise, unë i resha i sakatojsha, edhe nuk kush së më theke kur gjuhë, se normal, ju vike keshin, ose jetime, thëshin e kështu, po. Nuk di, nuk di, kom shumë nostalgji, kom... E bëj buken kolomoqeve, do më thonë, kom shumë që unë në Kaliforni, jo më dhe iftoj, bile e mine që mullaj tha, shpeta mu hajde në Kaliforni, më nga bona i bërek, tha. Edhe i bëj që ditash, pavarësirë se në skenë kam pas fat, edhe unë u martova fmi, a i burim ka qenë pak qefli, po shumë i ri, edhe shumë parakishte, po... Tek unë për shumë ka investu, ka pas të mirat e veta. Tashe që jam rritë edhe e kuptoj, e them, po e kam gjyku të shkretin, se dha i ri, 22 vjeqë, unë isha 16, 15 pa bërë, 16 kam bëvajzën. Kështu që, o bëbo sa po flasë, a? Së bërë o këna, a për qenë? O bëbo. Po kam shumë vjetë pa një intervjist ekskluzive, kështu. Edhe, nuk e di, suksese shumë, lodhje shumë, ti është një nënë me dy fmi, ta kesh një burë dhe qanit, duhet me konë te për, nuk disë ta shpegoj, të kesh... Jo, mi pas di që ke ka shumë, une isha martu me to, vish ti më metratë. Po, po, ishte, jo, jo, po kisha një qëllim, kam pas një qëllim njetë, gjithmonë, për të bëhe zonja. Prandaj, në njëherë thonë njerëzit, a, jo, ka shkalu, si dela, jo. Në njëherë, unë edhe sensin e humorit e bëj për ata njerëz që e kuptojnë. Humorit nuk e bën gjithkush, edhe nuk e kuptojnë gjithkush. Tek ne shqiptarët thonë, për shumbull, sinceriteti, virtyti, budalajt. Nuk është e vërdet asë pak. Jo, bërbla, virtyti njerëzat të më vajor sinceriteti. Bravo, unë për diri sa kam, unë kam jetu për para dhe si fmi në Amerikë, pastaj erdhëm Shqipëri, jetu më shumë vite, në bas demokracisë, edhe u këthujmë prapë në Amerikë, unë kam edhe me punën që bëj, edhe gjatë jetës, kam takuar njerë që janë ka shtralizu njetë, sa që të duket vetja, ka që vogël, po ashtë të vegjël shiten ata njerës. Thjeshtë, ka thjeshtë. O, zoti madhë, e themë unë, po pëse jemi kaqë, së mund të themë fjallën këshu se është, jemi transmitim televiziv, po jemi shumë ignorantë. Ofendus, e ofendojmë palën tjetër, pëse? Neve, nuk e di, edhe po se pat e bishtin shqiptarit do me të ngjitë, në qofë se dikush është i sukseshëm. Bile, duke u bo gati të kacit e Selma, tha, si ka mundësi moj Albrin nuk e shajte një njeri. Po si mund të ashaj unë një femër, në qovë sa ajo femër, ka një familje që s'kanë bukë të hanë. Edhe do të viti maroj studimet, disi, ka piksynimet e veta.
edhe do të arritë diku një jetë. Ndoshta do të detyrohet ta gjejë një formë. Nuk po e them të bi në banalitet, po të kuptoj. Por që fare, ai njeri që arrin diku do të thotë që vlen. Ajo femër që nuk ka frikë nga jeta dhe nuk trembet nga jeta, jeta është e vështirë për këdo, edhe për mu. Që më shikojnë këtu dhe thonë ajo, pushimet e asajt, ajo kështu, jo, së është e vërtet as pak. Unë punoj sa në njëherë me infuzione, me gjilpëra, sidomos në periudhën e verës. Nuk, unë jam gjithmonë në aeroplan dhe rastet ralla ka, ndoshta gjatë periudhave kur jam me koncerte këshu, festat e flamurit, 8 marsi, krishtlindje, ku ta diun, vitiri e këto, që bëjmë biletat biznes për ndryshe, unë gjithmonë udhtoj ekonomi. Dhe ka ndodhë, për shumë u kam nejtë, ndoshta edhe 24 orë në aeroport, i kam ndru 4 aeroplan që ta marrë bilet më lirë. Pse se kam thonë ato para, pse duhet shes luks? Unë nuk kam dalë në iherë njetën time të dalë, të shes men, të bëj fotografi në përvënde luksoze, ose të... Nuk e ndjej. Unë... nuk duhet që të them kam bo për njerë se dukesh si kur... Shumë gjë e vogël. Unë nuk e bëj për të tregu, ose... E bëj, atë sa ka mundësisë, unë si jam e pasur, kuptan? Unë jam e pasur në shpirt, jam e pasur, më ka dhenë zote, dy fëmijë si drita. E kam një nën që ka dhenë jetën për neve, kuptan? Kam miqë, kam ty, kam njerëzi që thonë, bravo i qoftë, sa bukur e këndoj, sa ashtu, më ka dhenë zote një diamant që unë këtë ma ka dhenë për një arsye. Dhe në Amerikë thonë njerëzit, wow, kupton ti që farë zërë e kështu, për qaj përdorë? Thash, për qaj përdorë, thash, këndoj. No, thash, du tjetë një njerësue shumë e madhe, kjo që t'ka beku zoti ka shumë. Kështu që njerëzit njetë nuk janë të përjetëshëm, kështu i kam eduku edhe fëmijët e mi, ata që e njohin Agnesën, ata që e njohin Angelinën, e din saksisht qëfar po them. Po më thoshte, isha po bëhesha gati tani, thash mere këtë qoje të andej, si le këtëj Angelina, edhe më thot mu se, më thot, sa të një gjojnë më e Albërie, thash. Edhe të bësha ka, thash, po nga Amerika i vjesh pulla në Tiranë, thash. Po pra, s'ka shore, dore në gotë. Po edhe, jo se jam e dhunshme, s'kam qenë asihere dhunshme dhe nuk jam karakter ose natyre dhunshme, po kam qenë një diktaturë të moderume e kam pasë. Regull. Regull, e disiplinë. Po, se edhe ju kam thënë që një jetë nuk vjen as gjëkollaj, një jetë du t'ja për shumë që t'marë shpak. Kështu që tashtë e kanë kaluat fazën e budalikot, se vajzat është pak krizë, moshë adoleshencës, besa dhe djemët edhe ma shumë. U, në halojë, në. Po, pa, edin... Sot po më thoshtë Angelina duke orë nga Tirana këtu, tha, mami tha, dim vjen keq të them që me zi po pres mu këthy, tha në shpi. Tha, shpëse po të vjen keq? Isha tha, kam dalë, tha, kam një jam në për Tiran, tha, edhe i shef rinin, tha, që nuk janë kërkus nga vetja. Kupton, nuk kërkojnë, do më thonë, humbasin kohën në për kafe, për shumë mullë, nuk e... Unë po ta shikosh fëmin tim nga Instagrami që e shofi njerëzit që është ta jam rekulli, ti thu kjo është, me i paltuta, me i këdjun, del studimet, ti marrë për financë, e ka dhe pak, në fakt këtë vit e kalën, edhe mori off më është lutë. A mirë ta jam e nej modelim më me dishka që shtu? Me thonë drejten, Angelina tani e nxjerr albumin e ri, edhe ka punu me produksionet edhe producentet më të mirë në botë. Bravo. Ka tre video që i ka mbaru tani. A të më mirë? Me tonë drejten nuk është tur flasë, po flasë në këndin e gjukusit. Jo, nëna. A të më mirë, shka pa thuti? Êshtë e jashtë zakonshme. Po, a? Po. Për ndryshe nuk do të kisha dhenë se unë tash. Unë me gjak i fitoj parate mija. Nuk i fitoj se shqiptarët
gjykojnë, kjo jo sponsor, jo anej, jo për mua, po përgjithsi, po flas mentaliteti i ngurt i shqiptarëve, është fatkeqësi, po bile ishte edhe një humor i njërit, një humorist kështu në një rjetë social, nëse zgaboj varja se s'du t'i bë reklam se s'ja vlen, se s'ka pikë vlere, po e kishte nxirr vajzën time dhe thot kjo një intervistë, thot supporti, thot edhe të gjitha, thot përkraja financiare vjen nga nana ime. Edhe ai kishte marrë dhe bonte me një objekt, më fal shpreje, që të ketë tur, pa se ka familje, po ai personi për shembull ose tjerë që mund të flasin edhe ndyn gojen, ju siguroj për këtë gjë që shpresoj të rrisni vajza e të keni motra, se nanat janë të paprekshme, nuk i prek nana. Një qime e flokut sa të vajzave të mija, kaq ditë them. Bravo. Sa duhesh bashkë të tu? Pa ta nëjim. Jo, s'ma nëjim fare, vetëm thjesht po ju them. Unë jam e lumtur që s'kam dështu si nën, jam e lumtur që më ka beku Zoti me shumë gjëra, në qofë se dikush më fëton të këndoj, këndoj e nderoj veten edhe nderoj ata që më kanë ftu. Pastaj gojtë e liga, si shuhën vetë. Gojtë e liga na bojnë që të kuptojmë që sa e mirë që e kam. Halbë, albërje se të paskan ndiku jo, papa. Jo, jo, absolutisht. Unë ti të nxha shumë frajer, po pra. Jo, jo, unë jam shumë frajer, po du me tonë që në përgjësi njerëzit duhet të hapin vizionin edhe të punojnë për vetën e tyre. Okej, okay, do këshilla bukra i da. Po them, këshu... A, të këmën pak e mas të e vazhdoj e bapet, a? Po, pa tjetër. Edhe një gjë, prova s'kemi bërë, se sa rrita, por orkestra nuk ka problem. Sa ti të ju kam dhënë të këngëve. As ti, s'ka problem. Dishka të festivaleve, apo? Mas të him edhe një... A ta filloj me një herë me një këngën time që e dua unë, edhe gjithë shqiptarët e duan shumë. Cilën? As një herë. As një, a... Shtilë më qysh as një herë. Falimderit. Shumë bukur për dukur, që pra, mashallah. Falimderit. Hajde, albërije. Yeah.
Ajdi vajza. Asnjëher nuk do të pensoj që jemi nda. Amgarija, bravo! Faleminderit. Mikrofonin me vetë, se si dihet? Si dihet gata? Na del nëj punë rrugës. E ki mikrofon për biset. Po që kujtove te këtu jemi? Artiste je, për vla. Po, po. Algerina, na mujme dhe me ke shumë, po kam qef me t'indem do sërna tjera, që ki që full meqëm. Thanje, mamen, një thanje, nuk e din Albrija, normal që se din, edhe hajde. Bota nuk është të kërcënuar nga njerëz të këqinj, por nga ata të cilët e lejojnë të keqen. Einsteini, komento. Shiko, bota dihet është një energji, si aurol. Njerëzit vdesin dhe trupin nuk ka asnjë lloj vlere, kalpet pra, shuhet. Kur dela i shpirtja e aurola, Zoti, unë besoj në një energji të jashtë, pa dimension, e mbinatyrshme, që dikush e quan Zot, dikush Allah, dikush God, dikush... Na e ka dhënë për të qenë të mirë. Unë mendoj që njerëzit janë ata që po e shkatrojnë, dhe ne jemi ata që s'duhet të lejojmë të në mbizotroj e keqja. Kështu që aji ka pas shumë të drejtë dhe unë jam me... Ma të rëzikë shemin ata që nuk reagojnë dajtë keqjën, sësa ata që bojnë të keqjën. Sigurisht, prandaj janë ligjet, pavarësisht se në Kosovë nuk e dija funksionojnë, edhe nuk du t'i futen politike se pasaj na duhet një program tjetër se unë bëna me shumë nerva. Të ndalune me ligjë, mu zbatu ligjë. Unë kam pas për shumë oferta që t'jem pjesë, nështëta, ku di unë, mund t'isha nëj ministre kulturë, ndështëta, por asnjëherë nuk kam pranuar pse. Sepse unë të pa drejten nuk e kam dasht kur. Bravo. Dhe do kisha pas probleme me ta, ose sepse ti je e pafuqishme. Femra sidomos, femra shqiptare nuk shifet njësoj. Kjo që fillim unë vret? Fol. E pra. Femenja, fol, fuje. Kështu që unë mendoj që fuqia e gruas është maj madhe se e burrit, ndoshta e kam gabim. Po, universi pa ne nuk funksionon. Do të thushti as pa ne nuk funksionon. E, ku më të më në gjithë deve. A një horri pa ne. Po atëhere, të drejta të para barta. Me stishim ko në mashti, jo krejt, vish një onet i sot s'kishe mujtë marrën me qikë për Shqipnis. Po, e kuptoj. Ja, në shajtë shumë atë brejet. Jo, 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 një minut. Jemi indinjuar. Një minut, po mirë pra. Po pse atër nuk shifet fuqia e gruas njësoj si me të burrit? Jo, mërë ma madhe për mua fuqia e gruas. Ashtë, dhe pse se ne jemi më delikate. Po qështë jo? Dhe duhet pak më shumë përkraje, pak më shumë dashuri. A me më të ashtë i shekon vënd të e, diko shto, me më steqe. Kuku! Që sa bukër, ha? Jo, mërë se dhe ata, u sa Bartaleta di ma shumë me më steqe. Ti më steqe s'ki po askur, s'besoj. Kupitin ti ato Bartaleta që që shke. Ka të bje, ta shmilë. Sorry, grip. Sorry, oh, grip. Që shqipje sorry, dhe qënëse? Më falë, brese. Më bo halal burë. A përson, në bo halal se une nuk kom qef bile, kom mërzi njerëzit që bujnë, si kur kanë harru shqip.
Po, ja, po. Për kur vlet, po unë e punoj. Normal. Unë e punoj ditën e vikendeve. Bëj si agent e shitjesh edhe pak, pastaj po hapi agjencinë time në kismet Zotit. Bravo. Çka po shet? Po shet shtëpia, objekte. Tash ti e kam lënë kështu residential. Njerëz. Jo, njerëz. Më pas marr mua me mshit lirë kisha ardhur. Po, vallai kisha shit për ani çështje e ti mirë. Për shka, jo. Sa ke, a ke zgjidhur? Jo, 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 jo. Në sensin kisha shit për shembull, do kisha thënë që nëse ti do kishe interesu për shembull për të pas ndoshta një ku ta di unë në ide jotja për programa, për ne puna, për ne gjë. E kisha ditur si kisha shit, kisha thënë kë. Ky është një ndër showmenet më të mëdhej në Ballkan, në Europë. Po, ata thonë punë madhe s'o kanë avyn. Për çfarë sa çkam kishë shit? Për pjesa më kishin marrë jo. Jo, ti ke shumë vlera. Po ja shiko. Qa të them, je i mrekullueshëm. Nuk du që të flasë se po duket sikur po bëj fuqe kështu. Le, se na shoh. Bravo, shumë. Fanja numër 2, Alberia Kafci, pa normal që ku bujtë më t'i kalzu, po s'po t'u t'i kalzu. Pa muzika, në dhe e letë ko ka. Jeta, pa muzik, jeta do t'ishte gabim, apo dështim? Jo, dështim. Okej, pse jeta pa muzik? Jo vish për ty si këngëtare, po në përgjithsi e ka pas Nietzsche. Unë mendoj që muzika ka lindë bashkë, absolutisht, bashkë me njerëzimin dhe thonë që hyjet, për shumull, të dërgu, dikush të t'i dërguar e dikush të ata gjithmonë... Shpi përdoj fjallin, hyu, fishta thot, hyu, hyjt, bravo, bravo. Dhe ata, dhe thot, ata e solën në tokë, muziken, për diri sa ata e kanë menduar, ashtu si që solën i futën shpirti njerëzimit e kësaj tokë, i dhanë energjie dhe... E gjithë kjo, po që se për shumë të të rritë, dikur që s'ka pa, për shumë janë disa programe shumë të rëndësishme për t'i pa ju, se si funksionon universi, atëret ju du të kuptoni... Këtu sa dhe mbi përcela? Po i shofë këshu për kratësi në shpi. Kotë, për shumë, që të bëj? Se pisho që mi përdor shpesh fjellën energji. Po, dhe jam shumë, e po. Bravo. Edhe... E disi është puna tani, jam bërë shumë spirituale. Pavarësirë se unë jam rritë me një familje muslimane. Për mu feja është zgjedhje. Nona ime, ku, shuj. Thëmë, mami, thëmë unë, a duke ty normal një njeri si Muhammed mi ma 7 gra, për shumbull. Shuj, se sanë zdenë ti. Shuj, mësë hena mej. Masë zdi gjo, hajtë qëri punë tua, delë. Hajtë. Sa natural, o, pa. Po, edhe mundohem ta kuptoj se mami jemi për shumë i falë 5 vaktet. Okej. Edhe unë e respektoj se besimi s'ka rëndësi të bën ty të ndjesh mirë atë parë si individ. Kërkuj kesh mësë mi, bo, qaqë. Po, edhe ajo ta që i ka atë mentalitete. Nona ime është për shambull, mund alirisht me thonë është njëri i shenjtë, sa ajo nuk e menon gabimisht ti bëj ose dikuj keq, ose ta ofendoj dikën, ose... E vetë mja gjë që mund të thotë për shëmbull, është... ku, për shëmbull, ose... Në i gjë shume vogël, shume mendume, a? E kur njën mu, këshukë në i herë, ku, moj non. S'po moj me të njën televizor, heq që to intervista. Pse? Pse, moj mam? Ja, qka s'po folje, po deshe, shë s'po muj, hesh me t'i po. Shka për këtë një bakur, që për të qëtë ka fërë po deshe. S'po muj, mami, thash, se po merët frujma, pa e qelë pak, nuk po muj. Po, bërma, sa në zë. Ja, non, se na, po buëm kare na. Po. Që shëm kone në vaktemin, s'ka pas fem, dy shoqe gjalla si kom pas, në Kosovë. Edhe se më ka po, kush më i nërë më ka dek, baba ju ta se më martu. E ju kom rritje ti, mas më ka një zoni. Desa o martu vlavë ju se më dalë shpitre. Ju kom rrit me agja, me nusë. A shkonë në ditë, ne? Albria, a shkonë në ditë, në najote? Po, ja, shika, mami nuk është, do më thënë... A o kënë në ditë, që tërë sa më përdu më përdu? Po, shkonë. A din që ju më taku me ta? Par zotën. Në shëmë gjimë. O, qashtu? E ku mafioze, mamin. Edhe kur pisho,
E, u ku shumë marke, thasha, ki kry shkolla në mes, me tha, jo, më jemi në Alberis, e re, vajo. Jo, kjo është pjesa humoristi. E ku vet dek, apo të këqyë, Alberia ka bu BR feqe, shumë e këqyë, edhe bravo. A ditë t'ju të regoj një histori, betohem, po. Në verë, kur hika si vjetë që marova dasma të kështu, e pash që u mërzitë edhe ma mime ka i farë zakoni që e merë ujtë e kronit, kur dalune e hedhujtë këshë mi orë vitin tjetër prapë. Po. U mërzita shumë edhe u dola dhe herë nga makina, tha, hajt, hajt, tha, se e pash si u mëshën sytë të latë. E ju ula në gjojnja, besam, i thash, mami, i thash, nuk e di, s'dalë borgjit kërë. A e beson, jam në dasma, po thuj se për natë verës, edhe nuk ha si gjënë dasëm, se e di që 2, 3 e ke zgjutë. Dhe mami, pëse po që është bërë mami, po unë është hyna shumë ka dalë. Banë dertë. Ja, majnon, po tutna, po del kush, po linë gjinja me pare ti, po del, po të mytë kush tash, jo, prese së mytë kush se kam... Albria, që ku të bosh, njën e kuptën pëse që ota, jo. Hajt. Unë jo më bo gjyshe. Qfar gjyshe për ti qikër e e ka në rrën tu? Unë jo më bo gjyshe. Gjyshe, gjyshe. 42-3 vjeqe, 43, 4. 43, bëj 44. 44 vjeqe, gjyshe. Une 90 vjeqe përkohesh. Po dhe ti maj menqem se une. Une 90 vjeqe halon njipjom. Ej. As djall, as bob si mbo. E takoj shakun tani aj 38 vjeq ishte. Po. Edhe, po ju dukte mu thash valaj qun i rik, shun nja 30 vjeq. Vjen, thot babaj djalli vet, ishte një thash shak i veti. Bob tha, ne e kënej tha kemi lon makinën keqe pashu i herë. As mujtë të tha pa fola. Pa, pa, pa. A për kuptan, dhe me kushet di, po, më skalzë që ka përqo është pesh. Edhe du me thonë që, shiko. Gjyshe du me thonë ki, që ka ka bo? Vajz. Vajz, adhaja. Po, kalim dhe. Unë u martova fmi, unë 15 vjeqë jam martu, 15, 16 të kom blinë vajzën. E kjo qika jo të sa? Që kjo e para, kjo e vajza jeme ta shë ka bo atë 25 e pak. 25 vjeqe. 25 vjeqe qika, da? Po. Edhe një burë në dasëm ja bo në shkova në Deçan, bilisht e kjo dasma, edhe sa isha në ullqin, kisha i natë para, edhe e kisha vjeqe fustan shkurt, isha në zijet, qështu e dopës në televizor, dalala me të gruje. Edhe... Zdi që shpëfoli, unë nëse. Shumë prit, po jo, jo, po, një me, jo, me më pa live, do këna shumë si... E hole, mirë dalë, shumë dalë. Qëto dy qika, me s'bava kimi pas bo burri, e ka në rranë ti si ki bo heqë. A, dhe, a? Jo, a? E me mbjena i baba e idealit, i burë. Po shkip, s'ke forti vjetër, po dhe i ria. Tha, janë njësa unë me kënu e qështu orkestrën e kom fantazie, mirë. Tha, mu shiko, tha, oj ti qikë, tha, kur vjen Alberia, tha? E po, asherë, tha, shto kam njefë. O, mi gjithash, unë e jam. Më falë, tha, parë zotë, ishko më mu, tha, gru e madha, në përja dërgjona, i tha, kur të vjena jo, buat lomi, tha, ti tha, brebat, s'ko këheq, tha. Jo, po, tha, pas ka pas pa pis lak, ti se mu bolë të mdukësh. Jo, po, a i ka dasht, unë e farë, këfa që ku, që më kur dhe trash. Po, 2-3 veta me kënë ti. I thash, valaj, thash, mërë zotni, thash, unë e marova, për me najtë ti falim nërës. Tha, ko ke hafift. Unë tha, ko me nu, thash, se kur t'i ishti këtu, thash. Fja, për këthirë mua kalli, vla, që ishti, e kalli hinë që ashtu. E, Alberia, me starojme t'a bo pytjen. Aja, ki fut pak hunve, kësi se anë plastik, vala hunve ja kom fut. Se, bas? Po, që me t'kallzu drejt. Më s'kujtoj që për ma hilë, mu po vish për t'ves. Shka ishin ardhë, shka ishin ardhë do hum treja. Jo, jo, prit, edhe me të thonë drejten e kom pas një hund shumë të bukur, edhe karakter e kom pas. Shka u trajnove? Nuk di qka pata, ishisha qështu tana, hajt, mu do këtash më, ashtë ta mbje ma mirë.
Kosova, e bona. Pa kja frajer. Pa shazote, gabimi maj mam njetë. Më shfa, unë as gripis ka ku të rinë me qyqe. Nërmira gripi thotë, shkom ku me t'lunë. Jo, prit. Të pas unë të mënë deqanit sa të bje. Me të pode, qëfar budalice. Qe? O, zemër. Jo, thashin fillim, thasha Shakiba, sa. Mos më këpot pula, thashin më gjullet që aty live. Hajtë harë shala. Po, shka këputët, mirë se këputët. Ja, nona jam e mëtë. Leqë aty, me stani një, që se mas ne rëgullojtë. Dhe, në faktë, kjo ka shumë vite që kjo gabim që është bo. Hajtë bërë bërë maj gore, se kaj makë po. Nese, jo, kaj makë po, nuk është keqë, me thonë drejten, se tash... A syza s'pas ke ku milion. Syza s'përrin. S'rin, pra. S'përrin, anë e qyre. O, shumë njerëzë më thujnë, jo, bërë që apo fletë ma bukure, shumë, po të shkane, najse, shumë. Nuk është keqë. O, ti e kështu frajer në shpirë, bërë vishë hajtë thashtë nguci. O në me tonë këtë hunë, pedal rrugëve dhe kur gjo asë policia, se më dhënë asë kur gjo. O, ti sa mirë, Kiti, ti, shika, qka ka shkru, ose qka ka mendu zoti, ma mirë dina e. Natural, nali policia i ditë, falinërës për ti, po u bukë shisë përmashe e ishtë në dokumentat, thasha për të pëngën në i sanë, në kumë thynë e regët. Tha, jo, keshi dhe mekë, po hajtë, falim dhe e shumë, asë. Në më rinë dënojmë. Mu më daloj polici dje, edhe me grë, edhe duke, dhe më thonë, po këthe e shak isha vuj kapele, e ke prasysh mo me gripe pa ly, me kuku, no... Lugat, lugat! A unë e ka puqën kështë tashë e policia, të e tha, dokumentat, tashë, që, merri. Palon për mje pa dokumentat, tashë. Kure... Kure shef, ati e tha, thash më falë, thash si jam ka des me i grip, thash marova. E në rume tha, i shala po t'kallon, tha veç, thas t'kisha në gjoft, kur, thash më ashtë, vetë me veti këku, thash e di, thash bërësë si jam diqka, thash si jam mirë, jam ashtu e ne e këneje, shiko, tha, kom respekt për ty, tha, vesh për i marë dokumentat për qëjtë makina, me thonë që e kontrolu me, me thonë sa të pa, me ku di unë se qa... E kështu s'kontrolu në, jo? Jo, fa... Me orë, me i samë. Kishin thonë Tana Riliki, për zotë. A po, a? Po, vetëm... Po, thotë, krejt Tana Riliki. Qafë për pjetë, komprejt. Krejt Ril, po, asha zote që shështar dita duhet. Nisa po, Tana Riliki, e tha kjo është ka pat nene. Po. Dej që to, tek me... Zdjet! Tek me, po, bio, po dhe t'ilbje i kne, bio, kne, fizio. Po, qa t'bojmë? Po, dojmë, po t'a mi. Ta shti, ka, hajt, po. Qe pëse t'ka hije, si i inteligent dhe i frajer? Krejt, shka t'dush bënë, po t'a mi. E, qysh, dit... Ka ndërprejë, une. Ka ndërprejë, do... Shkon do kongë të bukra të moqë për të festivaleve të Shqipnis, fill. Po, po, po... Që shkujtove, te, u deshtë ashtu të lafdo, ma vona, për të popullor. E di, unë i kam adhuru, edhe kam nostalgji si ti, edhe për të ata shqiptarë që ka nostalgji për kongë mirëfilta të viteve 80, 90, 70, kone Vaqezeles. Pa, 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 pa. Në gjmije pagarushën, a mund të bëjë dhe një diqka, një gjithë vogër. Shka të dush të emisioni jëtë është? Do kërkoja, në gjmija ka qenë krenaria dhe është akoma gjallë e popullit Kosovës. Dhe nuk vjenë më në histori, as nuk vjenë më artiste si në gjmije pagarusha. Do doja shumë që nuk e di unë, kohën e kam shumë keq, po e kam mendu një gjë, ndoshta është një zë për bizneset e vogla, ose edhe të mdaja, ose shteti, t'i japi një përkrahje se ajo ka nevoj shumë për... Kujdes. Kujdes, edhe ndoshta përkrahje ekonomike, sa do pak. Në që ato pëllëm kujdes për gjithë shka? Ajo ka pas një incident të vogël, edhe më thanë që s'ka pas me shku dherit e mjeku, kështu që ka shumë mundësi do të atakoj vetë, në gjmijet kam zemër. Turpe faqa zezë për të neve gjithë,
e tur për faqa zezë për gjithë Kosovë, për gjithë ata politikanë, për ministrën e kulturës një zë kjo, me keqardje e them, duhet të jemi të kujdesshëm për vlerat, duhet të jemi kujdesshëm për të ngjitur dorën atyre që na kanë bërë krenar ndër vite dhe këndohen brez pas brezi këngë të asaj të shtështur për fatkeqësi. Atyre, këngë të vendit tim. O këngë, apo? O këngë të vendit tim. O këngë të Gjithmonë për ju këndoj, Ekzimi hodhi shtat, Ndaj vazhdoj dhe këndoj. Që qështu është artistja? Bravo! Ka u drëdhë që të përjetu, a? A thanë fillim shqiptartë me s'mi pas bishtin të njësin që për të njësin? Rap! Prejtë, kur, hajtë s'ka lidhja? Dhe gja, që të për lidhja? Na jemi e ledzova në New York Times, ishte një artikull, që New York Times është si me qenë bota sot. Okej. Ose me qenë... Qaja mu, në mërë baton. A, me përne ma falçlirë, pelqev bota sot, thuje bota sot, për tamin. Shiko. Thoshte që ishte bërë një këshu si përzgjedhje racash, edhe raca shqiptare dilte si ndër racat më të bukra në botë. Unë jam shumë krenare që jam shqiptare, pavarësisht se këto gjërat e vogla. Dhe komuniteti shqiptarë në Amerikë është për të duar trukit. Po, po. Nuk e ki idenë sa të bashkuar janë. Po, di. Po, sigurisht edhe... Edhe Evropa, normal. Edhe Evropa, shumë. Po, atë është ma theksume. Po, shqiptarët në Amerikë kanë luajt një rol tjerë zakonshëm për shumë për pavarësinë e Kosovës. Ajo dihet. Edhe unë kam pas fat, kam njoft njerëz, kam... I kam mësuar më shumë se sa kam dit, sa të vlefshëm janë ata njerëz për lirinë e vendit tim. Bëjnë shumë, vazhdojnë edhe bëjnë, se unë për shumë kam shumë raste që shkoj koncerte për shumë për bamirësi, festa që bëjnë, festa e flamuris për shumbull, si New York nuk bëhet askun botë. Dhe ne, shqiptarët e Kosovës, nuk dua t'i ndaj, se ne jemi Shqipëri e madhe, si me e da një mollë për gjysë. Ne jemi shqiptarë, pavarësisht që jemi me, si me thonë,
një non, po... Dy qika. Dy qika, dy djem. Njona pak ma ndryshe, njona pak ma ndryshe, po... Por ne i dojmë më shumë ata sa ata neve. A një ndiko, bravo. I kom thonë, gjithmonë. Po, ndiko dhe anë e që më në bashkë ma shumë. Ne jemi shumë më shumë adetarë, pse? Okej, nuk e kuptoj edhe për ata, pse se ata kanë qenë ndoshta... Përthuaj se sine, ata kanë qenë, edhe ata kanë qenë, kanë hekë, se edhe ata kanë qenë komunizëm njësoj sine. Po. Ata s'kanë pas liri, ata s'kanë pas informacion, qa bëhet në botë. A ne të tash, ne nuk bënë gjithë mund, mi kritiku për duke afru se në tonë. Ne jemi shumë për ata. Unë e majmen në Amerikë kemi qenë fmi, kur erdi demokracia në Shqipëri, atëhere u bonamin e lam gjithë jetën që e kishim dërtu, me shku me jetu që s'kishte uj, s'kishte drita. Po. 94-a, kur kam shku në 93-shin, që e normal, demokracia erdhe vite 90, po aty ka qenë 97-a kaos, luft, unë paramendohë me 2.000 vegjë që të vish nga një shtet demokratik, si që ishte Amerika e Kalifornia, shko është jetosh në një vënd komunist që s'kishin lidhje për asgjë, të zgjut këshu, sa ta janë shumë tim për mu, edhe kjo më kanë dimu, në fakt, oratorin, për shumë studimet më kanë dimu shumë, puna me njerës sukseshëm sa ta kanë pas, për shumë një pedagog që kanë pas unë, që më vinte përveç që shkoja në akademi, më vinte kanë bëjt 6 vjetë kompozicion vetë, dhe kishte 16 vjetë, kishte studiu, dhe më thënë, në Moskë, për dirigjim, dhe ishte i njeri jo i informum, pa a ishte ndër, a ishte unë për shumë fati im, që një katunare dhe qanit, vjen, informohet me njerëzit më të mirë të mundshëm. Dhe këtë, fatmirësisht, ja u kam injektu dhe fëmijëve të mi. Pse? Se kam thënë, hej, grua jam, edhe unë grua, po kam kuptu nga jeta se ti të kesh horizont, hape horizontin, mos rri unë shof vajza, goca, humbasin kohë kotë në për kafe, me shoqe, me shokë, me jeta shumë e bukur ndërtoje, bëje, bëu zonja vetës, pa nevojën e mashkullit. Ose anasjeltas, se ke dhe sot për shumë ka nardhë kora, ta shi mishku të shofin gra me pare. Po, kush ka pare, mu lidhë me ka. Po! Po, po, imaginoj për shumë një djalë bukur është i familjes mirë, pretendon të marrë një vajzë në Amerikë, supozojmë, për letra, për pasuni, për... Po, ti gjithmonë do t'jesh sklavi dikuj tjetër. Pa, pra, së është Po sërë se ti... Edhe s'ka që shme dasht edhe s'ki shme dasht. Ajo nuk mund të të shofi ty njësoj si me vetë në vetë. Jo dhe, se është shiet interesi atë. Po ajo mund të të marri ty, për shumë të thotë që okej, familia, përshkusia, këto që jam kundra e këtyre gjërave. Po po, në Amerikë, po po, po të përsa mra pa janë. Me mësit. Me mësit, po. Do më thënë që janë ca gjëra tashi, hapuni u njërës, ledzoni, shikoni interneti, po bënë që dira. Botën e në shpina ka pru interneti. Botën shpina, dritare. Po. Po. A e ka matë në besën time, i ka ca topat kuqe blu e këshu, ja bëjnë e gishtin që ja qëtë kuqe të jeshilja, për shëmbu. Po. E ka gishtin këtej që thotë që që ke mirë nga trut, ajo. Po gocat e reja që kanë gjitha mundësi tashi. Që të kenë vizion, të kenë dëshirë për jetën bullnet. Ore, njerëzit kanë bo miliona, milioner që kam njoft unë, kanë bo miliona, për shumë, njeri unë mëj pasër në bot, është aji që ka rjetin që shetë, oh my god, si ka e ma thuj dikush... Shka shetë, la? AliExpress. Alia. Jo, AliExpress, për është jetë, Amazoni. Po. Që si jeti, po. Qa jeti o njëri, të si nërmën? Që ma Amazon, gjithë shka kom. Po, e shikon, ka hap një app, një aplikacion, dhe nga i aplikacion, ka marrë, ka investu, $100, $200, vetëm të kenë vizion, rinia sot, duhet të rinë internet, shofin, të shpikin, që ose sështë. Për shumë, vajzat e reja, që ose janë mëraklije për durë, të bëjnë fustane, të qesin, të bëjnë internetin sot, po të unë dë njanë. Kajtë, më vla. Unë e shef një fustan dikush, në rjetë, bëje qitë, vetëm adonë, vetëm adonë të bërë diçka njetë. Po ta shqitë, gjithë shka nuk vjen nga qëllë, si vjen as kujtë, së më ka ardhë as mu, as ty. Shimin zë që përbje për qëllët, le më më në armesat. Edhe shiu, shiko, ka një gjë. Shiu përbje ku po avrontë, interesantë ku të gjithë në rase. Po,
Shiko, ka funksionin e vetë. Edhe shiu, për shumë, kur vjen falas, okay, ka një gjë, vjen për një arsye, për të lagë tokën, e sepse aje ka mendua e energjia e mrekullueshme atje lart. Po bjen për punë të vetaj, për të funksionu gjëja e ati. Dhe neve rrim. Të shikosh vajza, djem të rritë rrin, po kjo është kulmi. Nuk di, unë jam bokë shu i qikë si do thonë, po kjallë brjana, qau kokë. Ja, ja, ja. Shemi grupun të ura, ti për nga kalëzën neve. Na është mërë këpërvoj, Albrejene, apë thash në herën e parë, ku ke qenë kena keshë, edhe sonë të keshën pak, po kam qenë në një këshila, për një femre që mbi jeton vetëm. Unë për shëmbull, po du them që e kam fillu jetë nga zero, ja. Bravo. Edhe e kam thonë, oke, jam ullë sa herë, si do funksionoj, unë qëfar të bëj? Kush është mënyra më e mirë që unë bëj para, se lufta për para po bëhet ato të shkreta. Edhe kështu që gjithmonë, gjithkush e gjen një rrugë. Gjithmonë ka rrugë zgjidhje, se ai kur të ka sillën këtë jetë ka dhënë një risk. Kështu që, ja, kështu, se po flasë shumë. Albreje! A kone kush në pytja për Albrejen? Ama të fështirë, kështu, jo të thjeshtë. Jo të kolajshme. Ja, ja, të fështirë. Se një kemi që atje, ju mundu bëtë abo kështë të zërshme, mas ne kena me hypë në elë të atje, po s'ka pyjtë të fështirë për ty, po hajtë s'ka gjerë. Jo më ka, nuk më bërë të fështirë, asë une jam shumë e lodhë, dhe a i beson nuk e di vërës për një nga gripi, nga temperatura. Shumë bukër më përdokësh. Amerika e mshel bira të e. Po bre, a për bjën me marrë frim shpesh bile? Jo, jo, shumë mirë. Normal, a? Po, po. Shka për mërë batë e për frim? Po, tiktoj kanë bo krejt, edhe këtojnë, a ki bo? Jo, foj. Thot, jo. Po, dhe që ta... Këtja dhe më bo qarë mua. Po, dhe. A, e ka pas, faqet, mërënda i ka qitja, a ki bo? Po, jo. Sha hongre, vla. Kujtë është apës ka unë kërë e sada, ti që e mu ishë mguen për para si rezervuar që e bëjshim. Ka me mjë të selma, e kërë që e kumë shti pare në hundë, që të kënë buze. Shika. Sa para të bëjshë kërë riparim i ftyrës? Pasha zoten, unë asë këmë botox, që thujnë ka bo, se po bo në botox nuk kemi mika fare. Bile poshë syve, kur kam botox, bërë operacionin e se kesh e kam bërë, po it's okay, u bo ajo tani. E në të shumë. Edhe nga ajo e në të mea, tani por syve, këse ajo fryu kash, kur tu ullet, ku do shkoj, nese. Kështu që unë tani, për shumë, jam në proces, kam qef, me bo diqka por syve, por jo operacion, ka ndalë loj lazer, që dëmtojt lëkura epiderma, edhe kur dëmtojt lëkura, sepse në basë moshës 30 vjeqë, kolagjeni dhe elastina prodhohet shumë pak. Jam edhe doktore, mjekësi jam katastrofë, mësë në pyrë. Po, është e vërtet. Bravo. Dhe ti, detyrimisht, shiko për femrat për shumë, po ja për dikë shikë shumë për bukurie. Në basë moshës 30 vjeqë, që të rinë të reja, duhet pinë shumë ujë, edhe unë për shumë kolagenin e pi në mëngjes, me kafe e pi i lugë kolagen, ose... Jo, vishpi të pru me kolagen, se... Jo, po ta shimë, oski më rakë se nuk prodohet mo ajo ashtu. Okej. Dhe vitamina, jo shumë, për shumë, në Amerikë i bojnë testin, analizave, edhe shef, a jemi qatë mungon. Për shumë, unë kam gjithë më munges vitaminën D. Po, se së rinë në dilliti. Ndo është ta ri, po jo është me një ri. Po, vitamina D, këtë me dësh ka fillon është munges dashëria. Po, djeli. Po, po, është e vërtet. Këtë me dëjnë bërë vitamina D. Unë gjithë vjetën, unë kam qene martu me gati 19 vjetë, me burrin s'kam nejtë kur, në Amerikë kom jetu vetëm. Vitaminën D, ki i mës vetë. Po, gjithë jetën vetëm. Zdelin djeli, s'ka. Marove. Po, është dashëria është mangjallë. E, ta shpikuptoj pëse po deshka e strada, po una e rezeve djelit. A, shëftë. A, bravo. Jo arsitoj vitaminën D, kini mungi. Du më thonë me pi ujë qikat, sa më shumë? Sa më shumë, vitamina edhe aktivitet fizik. Qëfare? Edhe të gjitha aktivitetet fizike, për shumë, po,
peshat do t'i bëjmë, po jo të rënda. Sepse mua nuk më pëlqejnë për shembull femrat që janë shumë të zhvillume. Jo, më ashtu, ai gora. Pak, të tjenë të tonifikuara. Ashtu pëlqejnë Arnold Schwarzenegger, më mirë. Po dhe, të tjenë të tonifikuara. Është një gjë tjetër. Sa kilo mund të pëlqejnë femën? Unë për vete bëj pesha shumë të leta. Sa? Nuk e di, unë kështu dorën e kam shumë të fortë. Më e men kur u martova, nuse atëherë, kunata ime thoshte jam shumë herkulese. Po, a? Edhe thash, hajde herë këtu. Kët! Në sekund. Po, a, mirë, ja ki bo. Masa ne këto nuset e kunetve këto. Kret, pa, i ki palua. Po, kështë rrini urt. Po, rrini urt, kështë si në ikonë, vish të i kalzu, që e se bo, bo, kështu. E, kështë kjo. A, ti. Po, shumë e vërtet. Po, e kanë ditë ato se, you know, isha e fort. Aktiviteti fizikë, për një maj mirë, vrapimet, hecit e shpejta. Shecit e shpejta, po, ndërsa për këto trajtime, sa i për këtë trajtimeve, në basë moshës 30 vjeç, shiko, botoksi se njerëzit e keq kuptojnë. Botoksi nuk është asgjë tjetër përveç se paralizon muskulin. Dhe nuk është gjë e keqe, se realisht ti kur paralizon muskulin, se gjatë viteve në vazhdim, nga mimikat, kur nuk prodhohet kolagjeni dhe elastina, aty ku i kemi mimikat fillon edhe formon rrudhat. Po, dhe botoksi bën këtë gjën që ta paralizon muskulin, edhe rrin ajo drejt, dhe nuk funksionon e në qofë se bën vit për vit, 10 vjet, 20 vjet, rrin ftyra ashtu. Pavarësisht se moshës nuk ke që a i bën. Në me të ftyra që ashtu, për ashtu mund është me gjithë punë me hi në butikë me punu si kukull. Si kukull, po. Po. Tani, unë botoks nuk bëjë ma, sepse e kam pas bërë, edhe në gjasha shumë falso, me thonë drejten edhe bile komentusit në iherë, kur i shisha komet, po kjo nuk i lëviza si mimik e ftyrës, dhe kishë një farforme të drejt, pavarësisht e kisha menduar, thash që ta ruaj vete nga plakja. Flasë, kur t'jesh artiste, je për balë ekranit, gjithmonë, duhet t'jesh pak me e kujdeshme për pamje, normal, e se ti tani, mua bile më bjen keq për femra që nuk mbahen. Unë, në iherë kër i shof vajzat gratë më shumë, që janë me fmije, me këshu, kër komentoj negativisht, të më po, pse? Ti në bëndë se tush sa mirë, bravo i qoftë, ta bëjë edhe unë. Po. Të ndje mirë duke me re, për burrin, për fmit, për shoqërin, për vetën të ndën ratë parë. Po, varët si e ke konceptin e jetë, se shumica e grave martohen, bëjnë fmi, maroj jeta, e mbyllën. Po, a i burri pas ta ju pëse më të ratë thonë burri, jo... Jo, histori tjetër. A, po, pra, që tërfaqë është ta, po, që tërfaqë, po, duhet të luftosh me jetën vazhdimësi. Njështë për një pinqikat edhe pinesh, edhe na me bo botoksa. Po, se të ratë tëjë, thëtë pas ta i bom horë që të... Albërije. Për femra, të është pak ma. Me dosh më martu une, a vjen ti? Së në vete si shka. Më përdasëm dhe me të knu. Ka dole ma kupitin të bashkë për që ta thash, me dosh më martu une, a vjen ti? Me knu, në dashëm, vazhdimi. Po ti e martu, ta shahër më martu. Kusë martu mërë? Halasu martuve të ja. Ti a për që ato ko keftof pak për me të kujtu që ju martu, a? Se është ka që mirë, o zbatë. Jo, për du me dollë të dorës, ma. A për ki dorës ma në Kosovë dhe mësë më lujme që atë fisë të në anë e të këne. Masë në spedimi po pyke. Bërë bëj plaf, që që thujnë në Amerikë plafit blanket, atë që thujnë? Blanket, po. Plaif, plaif, anglisht, plaif. Të marim. Plaf, plaif. A bë një duar të rokite për orkestrën, se ka fillu vitiri. Sinqerisht, imaginoje, ka që informacion për këngët e unë pa prova, nuk di, djemë një të mrekullushëm, bravo i shumë. Po mirë, më mirë, po, së shte thënë ti din gjithë këngët, se mu në i herë për shumull isha në një rast, njëri në Kanada, koncert ishin plot njërë, dhe po këndoja unë të ashtë normal, populore. Ishin një grupë shokësh, tani, njëri nga ta i thanë, ja dha $20, i thanë shko, vjena i thotë, ma këna thotë këngën thotë, djemë të malsis teme. Cila kjo këmë? Thash, më fali, thash, nuk e kam në repertuar. Iko. Ata thash e nga cmoj, që se kjo kështë e pipak, edhe i herë, thotë, smaknove, thotë, djemë të malsis teme, thotë.
Vetë me veti, o djali ka bo gabim se dhe qanit jo mos manë zirë. Thash nuk e kam repertuar, durova dhe herë. Vjen prap. Smaknove kongën djem të malsis teme. Ja ta djem po shikroshin, unë mikrofoni ke prasysh, skena kështu tani. Edhe largojnë të, thash, dëgjoj, thash. Apo ik, thash, atë me malsi, e me shoqni, nuk e lo, e me kone ki, thash. Po, nuk e lo, pa. Këku për ty, thash. Ata djet, aga, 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 aga. So, nuk di, dasmat janë dashurise. I bën mirë të, i bën atmosferën e manë shumë bukër, për pas këndi. Ja ka marë dorën. Po de, je pozitive. Ja ka marë dorën se edhe pak oratore guhën e gotë. Normal, po. Po, po. Për shemë, zonja zotri. Për shemë, imagino. Hajtë, që më dhu? Jo, jo, prit, prit. Hajtë, që më dhu? Hajtë, ndonë. Jo që ato ma lesëm duhet. Po, pra, maja. Po, de, jo këto, pa, le. Lesë mirë. Për të mashtron e kush. Imagino tash kur vjen dhondri me qiftin. Shka, dhondri me qiftin. Dhondri me qiftin, vetë tretja. Nusë a dhondri, qiftiri. Po? Po. Tash, hishmës me pas me në njerëzit, unë dalat e pa, pa, pa. Zonja dhe zotri, për ata të cilët jemi mbledhër sonë, të zoni pushkë, dhe qanë, se mbjesht të hongër mazat e... Po, bac, po. Iftoj të fute në salë, me një duart rokitje. Po. Ata orkestra ime... Tu pani... Po. Ngrijemi të gjithë në kampë. Nga jo, thoi që ndo dhe këshu, kur fillon baresha. Dhe vinë, vinë qifti, thonë njerëzit, për nështë ta thamë këtë kongë. Me e knu. E knove mbeta gjithë ditën hijeve, nuk e knove bareshe shtash. Po jo, bareshe. Ajë vishë fillim. Artista është, ma bjava kini. Edhe unë tua ta përshëndes edhe njerë, të madhe në gjmi e pagarusha. Hajë, që të përshëndot? Hej, kam rriqtatin, dërë këto male, bashkë me qinja e me dhe. O tjera lullet tali, po nani nani, o e një shon që të lozi, po nani nani, o shagat po qeshe, po nani nani, o lullet barda qeli, no nani nani, o të një mali qka u ba, o një bëresh prej me shumba, o të një mali qka u ba. Shifet, madhe në gjmi e pagarusha, ti jeton për gjithmonë me ne, të dua, unë përgjërohem edhe e ulem para kësaj grujet madhe. Falimderi që eksiston, falimderi që eksiston. Edhe fshirë emisionën regullisht, apo të kalzaj? Unë të dua të kam zemër, a mund të them, o, zotë, që të them? Këngët e kësaj, për shumë, unë kam të vetë me të këngë që kam frikë t'i këndoj. Kjo do të thot që nuk i këndoj kur, nuk kam shanse. Duhet me pas mikrofon mi këndu këtë kongë. Po pra, dy mikrofon atë kongë. Dua, tra, kotra. Dhe, që të temë. Publik, dhe ju shikus, që sa s'kini po që si musafira atraktive. Sërë, apo që është për shku shpe?
Pasha zote du të më shku. Pasha zote, nuk ndjehet mirë me ty muave gjithë natën. Se, me të kalzu drejt ta nona e me shka dënë me të bu. Thash, kur gjosan zdu, thash, ma qëtë një bukëll o moqë, thash. Po, ha? Si nati, kur qona, thate, është e bëm pëshesh me tomël. Sonë të thash, me përgjit dë speca. Ku me gjithë ta speca, thash, së vakti speca. Thash, me qa me bu? Tha, ja, visit gata, thash, se së më burë ka s'ka. Pa, pa, pa. Thash, ku, tha, vakti. Se përshëndet alën e në havë. Oj, mamë, të dua. Jo, i përshëndesim të gjitha, të gjitha nanat shqiptare, të gjitha nanat kosovare, sakrificën e tyre, Zoti i bekoft nanat kosovare, Zoti i bekoft Kosovën. Edhe bëllë mirë, bëllë mirë në nëhavje ka ja bënë që pipisket që për dishet. Fajti ki ti, që se ki lindë me tesh, a këto po ki lindë. Edhe të ashtu ja ki majtë fjallë e nërët. Hajde se për kërështë pak. Pa shkrytam, tha. Kur shkë është e besimi, tha. Ha? Pa shkrytam, tha, veshë një bluzë, tha, pak ma të mshelë. Krejtë Kosova, këshyë qatë program. Falaj bënë shumë, Alberie. A do me hypë që atje apë pritonë? Jo, s'po pritoj heqë. A jo, pritash, kime këllu, kina më shku, atje në që atje i kom dy pytjet shkurta, mas të i dolem atje. Ani, okej. A do me këllu që tash, a në fund fundit. Po, në fund fundit, pritonë. Në fund fundit, a dhe shkrujmë dhe që atje, mi bo adetim. Që të të re, që të të re, me në ndërko, me në ndërko, shu a bumër? Me rëme që kuki qëtë, o, kuku, bre. Alberie, hajt kalzoj t'i shokë këtjet, shka t'ka met? Pishmona? Po, marak, boc. Iii, kuku, më se që anë e fill. Se, boc. Kur s'ka pishmonën këtjet, parë sotën? Po, a? Iii, më pa, ani, mirë ka thona e qumili me pakon dada dhe jeri. Ha? Kisha kalzu dhe shka? Po, thua? Po, normal. O, dhe ho kalzona? Ta shka me fol, ta shë gjyshe, le. Marre. Mytë nona kuku. Shë ma shfar artista e, një ma shka pa fol. Mytë nona ham. Tha të qatë gu, thot me mujtë me këndon mire, po dele mire, po thujnë hol, kësi, a jo, jo, kur kosh? Pa? Kur po fol shumë? Po, s'pik shqyrë hesh televizorin. A po, api vje marre. Po. Kuku shabona me këtë qikë. Alberie, nëse, du më thonë, pas kanë metë shumë normal, si qdo njeril që i kanë metë shumë merake, nëse do një pengë me në thonë thjesht, nëse jo, kalzana, kuj pika ko falje? Jo, pengje kam. Kam pengje për shumë, kam shumë. Për shumë, asë njëherë nuk knaqem nga vetja. Për shumë, në njëherë kam pengje saj përket punës, mund të kësha bërë më mirë. Zdu të kësha bërë këtë gjë. Po. Pse e bërë këta. Janë këshu. Pas taj pengje këshu, madhore, nuk kam pse, sepse jam rrit tash me shumë sakrifica, edhe me shumë dashuri, pa qka që më kam mugu figure e babit. Por, pengë, okej. Okej. Natërshëm, s'pi kujtohet, s'pa mundet. Jo, jo. Emision natural, si sonë të bukur si, moti me këngëtarë s'kem bo. Nuk ti, kam shumë, për nuk janë diçka që mund të them që nuk kanë gjellë pengë. Që është marak i madhe, i madhe, i madhe. Për shumë, bol, për parë me papyt para, kur isha për shumë para 10-15 vjetëve, kisha thonë, du ta kem pengë, për shumë, ose, jo, për buon qape, për buon 20 vjetëve, gati 2 dekada nga pavarësia e Kosovës, atër kur mora 98 në qmimin e parë festivalin komtarë. Dhe atër po të më kishe pytë për para, kisha thonë, do më gjelet pengë, në qovë se unë mirësia dhe e vërteta. Ka qenë, dhe është hysë i teksti mëjë mirë në histori, 100 vjetë. Shumë e bukër është akumë. Nuk bëhen ato këngë ma. Nuk bëhen. Po. Pse sytë e na nësot janë buluar me lotë. Ti pse valë nga ke haruar o Zotë, pse toka i me e bekuar nuk qelë, pse djelë rika që i menduar kur delë. Dhe më thënë, ka qenë periuda e luftës në Kosovë, ka qenë periuda e rëmujave në 97-ës, se në 98-ën fitova unë.
Gjithmonë kam qenë kështu pretendente çmimit të parë, o dytë, o tretë, o të parë. S'ka lidhje, gjithmonë jekon çatë. Gjithmonë kështu. Pastaj këto kohët moderne që erdhen, për shembull kënga magjike, unë nuk kam shku më. Pse? Sepse për shembull nuk duhet të fyej asnjë këngëtar, po Aurela Gaçë për shembull shkon I merr 5 këngëtar me veti që punojnë te lokali I asajt. 4-5 shoka dhe pak nga respekti, Flori Mumajesi ka 5-6 këngë të veta që I kompozon, I kanë konkurent aty, edhe normal si do fitoj unë, për shëmbull. Do më thonë edhe në Shqipni ka... është mes miqë, jo, nuk është, nuk ka si gjithë keqe, se unë ata të dy kam shumë miqë edhe I du shumë, po du të temë që në qofë se Aurela Gaçë është në këngën magjike, S'kish kalyp ti atë. S'kish kalyp se jo se ka ndoshta këngën më të mirë. Po të kuptojsh apo thua? Po I ka 5 vet vetit. Edhe gjithë normalisht është artiste jashtëzakonshme, e mrekullueshme kështu. Edhe Flori si vjet, kishte 5-6 komponime të vetat. Një ona pa fitu, thuj. Jo, po gjithë japin maksimumin e pikëve Florit. Tashi un, pastaj un si artiste, duke I thonë vetit që jam dikushi, un s'mund t'i them për shembull një djalë ose të ri që janë të mrekullueshëm, A do më votosh ti? Do më japësh ti mu pikët? A të votojnë kolegë njëni tjetër nga po? Pa, është skandal. I kam thënë arditit unë, kjo është fatkeqësi. Se në fund fare, orajnë regullosh se thotë këto të kapen të mytën në veti. Unë të këtë punën Gjigja ti merë sponsorët I ka palë. Po, pra, me je, ja, kja Jo, jo, është shumë e drejtë kjo. Jo, po, unë nuk kam, absolutisht kam frika së këndë. Se unë, kush këngëtar doj të vi, të përballet, Me zë, me këngë, me të folme, me të veshme, me ledzim, me shkrim, me gjut huja, me qatë dunë. Nuk tutesh. Jo, pra, do, që të mërrim? Pyti njëllë të akumë po kërësorën, s'kena me hypë njëllë, t'i eqë pyti njëllë të kërësorën e ki, cila, që to që pëdune, cilin kontare ki iri shumë. Kone u rrinë. A, s'lodha t'i eqë. Jo, nuk mu ishi u rrej, se unë nuk u rrej asë kanë, Shiko, tash kove të fundit... Ani, mes jep e amen, oke, vishë e kina jo. Po jep e amen, po ka shumë, për shemë, unë koncertin e fundit, ishim koncert, edhe Alamet Emri, për shëmbull, po kërcen të këshu ju nalë CD-ja. A i këcej CD-ja? I këceja, jo, ajo ngelli një, unë, për shëmbull, me lëshun CD-në, Unë e mësë vetën, nuk dalë me kënurë. Pse? Nuk dalë vlasë, sem pra të punë. Po vlasë, nuk po marë playback. A? Si me pasë fojnë playback. Imagino edhe thot I kam 1 milion followers. Po në mame. Të gjitha I kanë të vjedhura. Ra. Po, a? Po. Absolutisht. Të gjitha këngët 50 milion, 100 milion, gjitha e në vjedhura. Pi blenë këto? Unë kam pas shansë edhe akses me hy me I pa, Sa pare kanë fitu që I kanë 60 milion? Zero. Për qa po e bëjën këtë punë? Shtrajt po paguka? Jo, po mirë I sekundë, se shqiptarët janë ash mëndjecekët edhe thotë Filania... I ka 60 milion. Filani I ka 30 milion. Albëria 5 milion zbën gjë. Po dhe Aurela, bashkë të diskutu mi ditë tha, si ka mundësi tha, s'po I rristo viewers a unë tha. Ne s'kemi këngë 30 milion e 50 milion, as një ona. Kështu që janë, është një biznes, është... I flisht, shumë. I flisht, kënojnë, asë kanë lidhe me kënu, dalin, këshe po kënojnë, me CD-ja, boj jo, këtë fare, së kanë asë... Nuk e di, në Amerikë nuk funksionon kështu. Nuk banë, ku ka më në Amerikë, playback me dalin me kënu në koncert? Unë e kom po, dhe Rihanna ka lënë namë, edhe stonon, po më mirë stonon, la. Live, la. Stonon, del, gjithë kush ka momentet e këqijat vetat, edhe unë kam pas raste në për koncerte, ose në një program televiziv, nuk jam një mirë, s'kom pas kontrol, mund të mos këtë qenë perfekte. Po, po, është naturale. Po, është naturale. Nuk del kur playback e ki iri? Jo, nuk muj. Si më dalun me playback, ti ri, aty si idiot. Unë me CD-ja të. Jo, po lëre këtë punë, nuk je... Ore, aqë shumë këngëtar janë bërë, sa që a I miri nuk ka akses të futet kërkund. Unë kam besu edhe do doja shumë që të kisha bërë një këshu si label, si kontrat, që do t'ishin... Po, ne s'kemi drejtë autoriale I herë. Bohët ata, jo.
Unë shpresojsh në Kosovë, se ne jemi shumë atë përparu, me thonë drejten, edhe gjithë muzika, ose gjithë rrymat, ose fryma e re, vjen nga muzikantët nga Kosovë, drejten e Zotit, me thonë. Por, kur s'ke drejtat, une për shumë, kam... Falti, jepin e një mërë të bëjmë, me sopë. 20 kusur vjetë, në skenë, dhe unë... Duhet të dalet këndoj të bëj kompromise. Më fali minut, të duket muzika të lavatu ju? Po shtur për faqa zez. Po, pra marja zotit që nga përshem. Jo marja zotit, pa esësh asë muzika për të knu, asë për të një gju. Mu denu vla duhet. Po jo më i sekund. E hap ritmin të lavati, i ke gjithë njerëzit dur mu mytë, s'ke ku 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 rrim për njerëzit të kërcy. Qa të bëj? Ta shi të ri pa lekt, rrit e shpia? Po skiqare. Skiqare, se ti... Ose, përse të kisha unë drejta autoriale, të regoja unë ty si i bëja punat. Bëja gjërë, bëja artë, i nxjerrja albumet e mija, i nxjerrja koncertet, recitalet, por nuk vjen njëri me një gju. Ty duhet me shku me bo, për shumbull, ajde luj që qek, ose Mihanen, ose janë ca këngë shu, ku dhjun, ritme që të thushti, nuk është asë muzike mirë fillë shqiptare, është rumune, është bulgare, është nuk di, nuk di qka është e muzikë, por e këndoj. Fatë mirësisht, më ka dhënë zotin një talent që jam elekuente, edhe shkoj nga blues, nga jazz, nga pop, nga hip-hop, R&B, shkoj qifteli. Wow, Miami, rao, ka blush kuqe, wa ka lëzën dite në kur shko në nusë. Ha, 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 ha. Qiftelisi kam rënë shumë mirë. Apo, a? Po, po. Edhe du të them që më ka pa zoti. Po, po, mos të kisha këto aftësion. Ja, të kishin nërëdhë me tenkë. Jo, isha pa bukë. Po, dhe, pa bukë të qarë. Ishtë duke më ma falë dikush, përse vapë, me dalë me lypë, se s'ke. Si mi rritëmin. Unë tjetër punë nuk di. Je artiste, ke marrë ke studiu për atë punë. Oke, profilit moderna. Po, unë kur shkova në Amerika që një historie dhimshme, se unë më hargju në paratë, më që do bëja, si do jetoja unë? Edhe i marrë këto këngëtarët, për shëmbull, Agim Gëzim Nikën, Agim Gërbeshin, që është një këngëtarë që s'ka emër, këto pa atje njifet shumë, edhe i shumë i sukseshëm, djali mrekullushëm. I them, a man, i thash unë ka marrë, filan, jak shu, shikoj, i thash unë, thash, du të këndoj në përdasma, thash, sepse mërzitem, du t'jem aktive, disëndet, se unë nuk e kom problem. Shkova atu i një gju, imaginotit këndosh për anën e krajes. Fështira? Se s'kan lidhe me muzikën tonë, fare. Për shumull, anën e malsis madha, anën e ose ulqini, ose... Ja, i kanë këngë shpesh, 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 non stop. Ata i kanë këshu... A qënë mula, nga po vjenë more, qënë mula, dhe mora librat edhe tash për shumë kur marin Alberia dhe Gjonaj për shumë gjysë ma flasin gjysë shqip, gjysë anglisht, whatever, në moment e pjusë i kujtje ka për librën me veti, me do dhe në hec, po edhe që u kry për shumë bol jug këndoj shumë bukur, unë s'kam lidhe se unë e deqanit me kënu jug, po kam ri një gjoj kong për shumë dhe updateohem. Cila jugut përqen shumë? Po për o dhe ndërë ku vete kështu, o dhe ndërë ku vete kështu, o gjerte kënusja po thapun, o gjerte kënusja po thapun, o gjerte kënusja vajta vetë. Po, edhe këshu, më thëmë. Pa, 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 pa. E, nusja dhonë rritë e kalla. Në e mjetë ashe, nusja dhonë. E në deqanë. Në tropuaj, për shumë. A, përdi që je kompletu nësi artiste spidin? Shiko, e mire s'ka fund. S'ka fund. Mjerë, dhe tash. Po, përpichem që pakten mos t'jeme dështume se këtë pun kam edhe... Këtë punë e shfridzoj si biznes për t'i rritë fëmit e mi, familjen teme. Hajtë, Alberje, në i thamë që përkënoni në për Amerikë, në i, a
anglesht dhe shka. Një strafë. Okay. Nga i stanë që e dim tonë. Vesh pak. Last my love has come along. My lonely days are over. And life is like a song. Oh, yeah, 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 yeah. At last, the skies above are blue. My heart was ripped up in clover. The night I looked at you, I found the thrill, the dream I could do. At last, Etta James. E këndoj, në fakt, qiftet shqiptar atje, për shumë kur vjen qifti ose prehet torta, ne, se kur prehet torta e kemi tjetër. Okay. When bride cuts the cake, when bride cuts the cake, hi ho, e deri ho, when bride cuts the cake. So, i kam tekstet për para, jam mobilizu, bravo. Kam një orkester, nuk ka fuskat, bëj për shumë këngë me qiftelia, bëj sofren që sta bën burri më i mirë. Çfarë? Çka thonë sofër? A më taknojmë Haridin Pashën? E? E, e. Hey. Okay. Vazhdo. Edhe një, edhe një. Oh. Do e bëj një për Deçan. Hajde për Deçan. Cilën? O pëllë e miri që ma shtrove shtratin, o plëtë me lëtë, ma e lave qërë shafin. Me qiftelia përskërë që. What's in my head?
Që ta është bërë, së ta bërë akin. Bërë ma ke thirë, s'kanë leja i ndosë, mëso u bëmë parë. Alberie! Njerëzit, njerëzit vlerësojnë edhe qëfar shoqnije ki, e une shumë mirë krenor për nina që të kom ty shoqe kësi artista. Morë e vesh. Që me sa thjesht? Unë nuk du me të bo shefin, po kam qenë shumë, jo, sinqerisht, ta them me pastërtin e shpirtit. E ditë një. Ata njerës që kanë fatin me pas oksigenin se ti përbën shumë vite, edhe suksesin mund të kesh, po e kesh kurt, suksesin është i vështirë të mbash. Dhe ti e mban, jo veç se e mban, po ti her pasirë unë kam pa, se unë tashe u bovite që se jam tu, ti i ke abdejtu shqiptare, ti i ndimon shqiptare, ti keri një këtu që i bën lojra, bën humor, bën art, bën gjithë shka që vetëm njëri me bot ose me dimension pa limite, bën si që ti. Edhe unë jam shumë krenare për ty, edhe gjithë Kosova du tjetë krenare për ty. Falendet, Alberia. Falendet. Okej, rubriken s'ki kërkuj mi kërku, folje, kërkoj unë në vanë tonë, nësepse... Jo, du me kërku, prit. Hajt, okej, zështë të më t'nga ku mo. Du me kërku, folje, e di që... Prisa e mbo nane, ku ta di une, sa ditë kalone, du nane në teme ma shumë, po une du me kërku nane së teme folje, pavarësisht se s'kemi pas kur në herë në i gjë këshu, se është njëri ma i mirë në botë, po nëse në i herë e ka mërzitë, kur kam qenë e rrimë, të kemë se me qatë burë se sa për ty. Esha e du, kur zvetë ty? Qështu? Qatë akomi marë për i natit unën. E tash? Për atëherë, i kërkoj falje për qësa herë e kam mërzit në i herë, pa dashje, edhe të them që je njëri u më i shtrejnë në botë, se e di që si nona kërkush nuk donë. Mami më falë, I don't know, o zoti, që shë si më vjenë kjo se edhe tash më vëmë. Ajeve, falë, që shë një heshë më vëllarë në shpirtë. Kështu, besoj gjithë e kuptojnë, se gjithë fmitë kër janë vajzat ma treja, ose gabojnë, edhe kër vjen një moment thu, o zoti, nështë a din nona jem a ka më falë nëjherë. Të falë nona. Falë nona gjithmonë, nona falë gjithmonë, edhe jam vajza më krenare për një nonë që e kam se, asë nga ka rritë më mas miri në botë. Zonja Hovë, mes jash e për të madhe këse e për dësysde. Nuk kom pio i mami. Edhe herë me të bo nërvëz. Shka kifi në në fatë se s'pat nëllet goja. Po pra, edhe herë që të bo nërvëz, ka për veshe me se le buqel kjo të ranuhut për i noti. Shiko, ta shë këmsu. Tha mu, ku më raki nga botë kare, thash, mami, nuk raki ta. Ti s'pimë, mërë? Jo, në venë, vdes për venë. Po, dhe vishë që raki kështu me të ka për kresh, jo. Ja, kur një që jam di. Po, mami e ka i që kështu si sikletë. Edhe i the, mami, ma ka qitë doktori. Shitha, se tash është buaj i farë kështu. Edhe, bile, po... Tash një patë e mbesat e krejtë të kënu, mami të popo, i ka hypë me një qardak. Po. Po, i thash mami, valla, thash që të kërë me më nëru. Thash, ku përdo më të nëru, të shumë i mira, the, i dej që tash të vogël, s'pidu të madhë. Jo, tha, po, në nërama, tha, se tash për para oto që a tha, desa del shapi po drume, tha, se kemi shpit bukur. Desa delësha tha, o tu qa se pja kapi vështë. Pas shirët e kjerët. Tashtë, e ndzirë, fështë. Vëvërzit nëna, që fa kjerë e ka? O, e ka një Peugeot 308. Në fillim e kam su me një Golf 2. Edhe halo e ka ato. Me bu me japri, ku me bu me hypin ta. Shaku kam jable qatë Golf, me thonë o i rujtë një plakë e ka vëzit. Po, ajo është e rejtë. Po, vishë vështë të thujnë, pa jo, rej, hova. Dë pasha sytë e balit e kom lutë, me i qurë qëfar dolloj makinë e donë, po ajo është mësu me makinat voglë. Pa, përbojmë hajgore, se në knoshe krejtë. Jo, po, jëmë shumë e sinqertë, kështu që mami të edinë, mos në koritë, me thonë që shë kalonë Albria me atë kërë, se po të shojnë e për deqanë, kare në abune. Oj, artiste. Nuk e ndronë. Artista dërgjonaj.
A, aki menden baso me shku në deshen. O, bos, që u bos. Po të edhe ti në Gjakov ki me shku. Ha, të marti unë, a petë kom këfiz bas te. Që u bos, e ki fjellë të gata, bos, ti. Okej. Artistja, hispi prezentoj me emën bja. Artistja, artistja. Falemderit shumë. Të dua, të dua. Thank you, falemderit shumë. Urime vitin 2019. Falemderit. Urime, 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 vitin barë për gjithë. Shqiptarët ku do që janë. A pikë ndonë dash edhe një këngë. A ta bojmë popullor të akallim. Shka të kishë qefë që mikrofonin. Ja si ndos ma kështurë. Bojmë shka të dush ma. Bojmë këngë, asa ne, asa, ja, ja, qytetare. Emisioni jo të bojmë shka të dush. Se ti zgudzon këtu me knu gjithë shka së mlenë. Ani Gjakovarë shka janë, këku i teme. Albëria do gjona i. Shka kënoja jo katunarja dhe qanit. Gjakovarë në dojnë shumë. E vetëmja katunare që kom majtë koncertit Gjakove ku pas plakë. Albëria dhe gjonaj! Magdalena, Magdalena.
sonë.